Emigrantat në Gjermani që refuzojnë ofertën e qeverisë për integrim duke mësuar gjermanisht dhe të gjejnë punë do të përballen me sanksione, deklaroi ministri gjerman i punëve të brendshme Thomas de Maizière. Ministri de Maizière tha se do të përshtas kohën që një person mund të qëndrojë në Gjermani me arritjet e tij integruese. Do të propozojmë një ligj të ri integrimi në maj që i përshtatet situatës aktuale, shtoi ministri gjerman. Ndryshimet ligjore do të përfshijnë gjithashtu një limit të numrit e emigrantëve për një vend të caktuar në mënyrë që të eliminohet krijimi i getove. Migrantët do të jetojnë atje ku ne si shtet e shohim të përshtatshme dhe jo ku e shohin ata të përshtatshme, vazhdoi ministri de Maizière. Gjermania ka pritur në fund të vitit 2015 një fluks prej 1.1 milion personash, fluksi më i madh që prej luftës së dytë botërore.